Big Brother VIP Express. Shumë mirë, shkojmë tek Big Brother VIP Express i mëngjesit të sotëm. Çka ngjar? Nuk e di se çka ngjar, një ngjarje plot, domethënë, kemi se ç'diskutojmë, nuk e di se çka ngjar. Gjithmonë. Tani i kam parë, duke ngrënë, i kam parë duke pirë, i kam parë duke u zënë me njëri tjetrin, edhe pse Big Brother i kam parë që ka bërë intervjue. Oh, po han spesa të skuqur. E janë shumë të mirë madje, të shëndetshëm, do të thosha unë. Po jetë miri, po thoshim që është ai që është shtesa e fundit në shtëpinë Big Brother, ndryshimi i kësaj jave, do të thosha nga javët e tjera, sepse Liami u pat, domethënë se si shkoja punë, por që e pash në një moment që ishte kapur pak me Romeo. Edhe kishte dhënë një këshillë Romeos, të cilën Romeo nuk e kishte pranuar. Ai kishte thënë, "To, ai kishte thënë, kështu si coach kish." Me mua ai kishte thënë në sy të tjerëve atje mos mi bëj më. Domethënë kishte pak a shumë çaj ta Romeo. Ky tha, "Pse më vjen mua ti kështu?" Çeketi të kshu edhe i ngritë brylin përpara, domethënë që janë këto, hajde më merr për qafe, domethënë më qas kështu si, ë? Edhe po mundoheshin të sqaroheshin. Nuk e ka përcyer forma pra, si ka dashur jo. Romeo ta zgjidhë këtë gjë. Po jetë mirë, vjen pak fort, vjen duke dhënë këshilla, vjen duke domethënë po sikur e një lojë në te te duke kështu si vllai i madh, sikur kanë futur vllain e madh brenda që i orienton të gjithë, ti këtu gabim, ti këtu ke, po vetë çfarë po bën babai kombi për çfarë ardhur, sesa çon në parlament me çfarë për të bërë lojën e të tjerëve pra, është dhe ai mërzitet fryma e Big Brother kur dikush nuk e bën lojën mirë. Po disiplin, nuk luaj kështu. Po çu di se Romeo ne ka të preferuar. Ka i ka patur jashtë, pra. Kjo ishte zgënjimi ti, kam përshtypje në një farë mënyre, se duke qenë që ka thënë ato fjalë të mira, siç dëgjoj se ka thënë. Për Romeon jashtë. Kam përshtypjen një të mirë, i kishte thënë Luan, e kishte mbështetur. Po pra, eksakt. I ka folur me superlativa dhe ndoshta nuk i ka pëlqyer Romeos. Romeos nuk i pëlqeu se mos. Sidomos Luani, më që përmendet si. Nuk kishte një fjalë që Romeos. Lëri këto i tha. Nuk dua ta di çfarë ka Luani po. Ore më shkrin fare. Është drejt atit mos sa doj. Heidi. Ami. Besoj keni vënë re kur Romeo ka debat ose diskuton me një nga banorët të shtëpisë. Heidi ka që thonë një gjë pozitive për të thënë për atë personin që zihet Romeo. Pse e ka mirë në gjithë? Vërtet e ka. Dhe për jetëmirin. Romeo ka që nuk e thonë ja kam bërë mirë aty, ja, ku di unë, kështu dhe Heidi ka thënë për jetëmirin në një moment, ishte perl. Ishte i mirë. Ishte perl çfarë, ishte perl. Ishte perl jetëmiri pra. Ishte perl jetëmiri. I duruar shumë ai Romeo. Ti mendon që kjo e mërzit Romeon? Po sigurisht po. Po se mbështet asnjëherë Blendi. Si ka mundsi? A pra, ishin nga një që pra. Po ja nuk kisha vënë pra, ju pas keni vënë një gjë. Po nuk është era parë, edhe për Julin ka folur mirë. Ah, Julin me Julin shkrija. Pastaj Gracianos ndoi në momentin ka thënë, "Mam, sa të kam shok." Diçka e tillë. Domethënë nuk është era parë që e bën. Tashim, më fal. Ka sy të keq. Kemi dy. Thjesht duket sikur Heidi lojën e ka me Romeon. Po më edhe mund ta ketë pak, po. Unë e kuptoj që Heidi nuk dojë që të jetë në hijen e Romeos gjithkohës në. Jo, pra të bëjë mirë, nuk është. Si një lule që rritet tek rrënja e një. Jo, absolutisht. Pemë të madhe. E kupton, Heidi është në lojën e saj dhe s'ka pse të mos. Heidi po e shijon në formën e saj, kanë patur edhe një lojë shumë interesante ku vllai madh u ka dhënë detyrë Eglës edhe Heidit që të fshehin objekte të çuditshme, një arush të madh pellushi, ajo shkoi morë në valixhe, nuk e di se si. Njëse të di po ja ka dalë, e ka bërë vetëm dhe shumë mirë. Pastaj kanë patur Rosa, kanë patur një poni. Ku janë futur dhe banorët e tjerë pasaj për të ndihmuar, po Juli ka qenë ai që spionoi një çik edhe u aprishi lojën. Dhe pavarësisht kësaj, është ajo që thot Enxhi, që Heidi e mori me sportivitet, dhe ndërkohë që Romeo po e kritikonte Julin që po pse o burr, pse e prishe lojën. Heidi po le, më le, thoshte se. Po, vërtet. Shikoj, drejt ka Romeo këtu, se kur i prishin lojrat kështu sikur s'është dash këndshëm. Jo, se nga që impenjohen banorët të luajnë, ta çojnë deri në fund. Po duan dhe të kapen tani. Deli kush aty që prish lojën, si të vjen? Se jamu ne kemi provuar, kemi luajtur vet, ai që e prish të vjen, duket do ta mbysësh fare. Jo, do jo, me dashuri ta mbysësh me dashuri. Fjalë butra telefonike. Ta përqafosh te cepi. Me myt domethënë po. Është vërtet. Është vërtet. Kur dikush e merr seriozisht lojën, edhe kur dikush tjetër ta dalë me lojën. Sa më seriozisht ta ketë marrë ky. Kupton, është si puna atyre bigjozinëve, për shkakun që nuk u flet kështu, as për ndeshjen, për gjithsesi ikëm nga kjo. Sara dhe Francesca kanë patur momente reflektimi, me sa duke, sepse janë ulur me njëra tjetrën, kanë filluar të flasin për atë incidentin e banjos, për fjalët që kanë ofenduar njëra tjetrën. Me sa duke të dyja i kanë kërkuar falje njëra tjetrës, edhe Francesca, po edhe Sara. E besoni me këtyre faljeve? Jo, kanë bërë nga nervat, jo për një çik nga dhimbja, jo po. Kush mendoni se kishte fajin, sepse sonte ka prime. Dhe sonte kam përshtypjen të tash e kuptoj. Që njëra prej tyre do të ose të dyja ndoshta
Po diçka, sepse ai zarfi që erdhi, ai mesazhi që ishte dërguar atje në shtëpi. Unë nuk besoj që dalin. Po kam folur, domethënë, bollë mora me juve, kukla, i thot Lord Farquati. Unë mendoj që të dyja gjërat mund të ndodhi kjo që të hapet një nominim live dhe publiku të zgjedhë nëse do të nxjerrë Sarën apo Francescën. Pra unë e kuptoj që ishte më e bukur, do ishte shumë fort. Sara dhe Francesca. Do ishte fort, po mua për shkak të duket të drejtë. Sepse nëse do futesh në nominim për faktin që o themi të banjos, a prishën ato nominimin e gjithë banorëve që u anullua? Ishte për këtë shkak. Po, anulluai gjithë nominimin që ishin 14 banorë. Vetëm kishin një gjë që ata ishin në nominim dhe se dinin, se morën vesh kurrë. Jo. Që kishin qenë 14. Ishin të gjithë banorë. Francesca mendonte se ishte në nominim, por nuk ishte. Francesca mendonte se ishte, po s'ishte. Ja. Ishte tresha që kishte shpëtuar në fakt. Po. Edhe se s'bën kështu, duhet ta ndjekësh domethënë si ato filma që po shkojnë në banjë dhe u bë ai, u bë agent i tre, i tre fish. Tani se Sara donte të hynte në banjë. Le ta mbajë kush mendoni, kush mendoni kishte fajin? Këtë do të pyesja. Ishte domethënë Sara ishte pak më, të dyja ishin dhëm për dhëm, po them po më fizike ishte Sara aty. Ajo është e vërtetë. Sara bëri më tepër dhe më të dhunshme këtë gjë. Dhe jo vetëm kaq, siç e thanë dia, dhe ka prekur me dorë tani, nuk lejohet të prekësh. Edhe ajo fjala për Francesca është prekur po ashtu, ka qarkuar. Ishte ishte e rëndë ishte. Edhe ajo ishte e rëndë sigurisht, por një vajzë domethënë ti përmendesh brekët. Çiket e provon. Mendesh çdo gjë tjetër. Nice, Sara ka filluar të flasim me Bardhin, ti thotë që të duan në anën time, sepse do jetë primi dhe unë dua njerëz që të më mbështesin. Ti e di si është situata dhe sa është tallur ajo me ne dhe sa na ka provokuar. Domethënë i ka bër pak. Po, këto janë bisedat, janë bisedat e çiftit ndarke. Mund të them Bardhi duhet të nxitoj që ta mbështesë gocën, sepse ndërkohë Francesca pastaj ka qenë me pjesën më të madhe të gocave, me grupin e gocave, duke treguar që unë kam vuajtur bullizimin. Bullizmin më sakt kur kam jetuar jashtë dhe kjo është një nga situatat që më kanë bërë disa vajza që më kanë mbyllur në banjo dhe janë histori që unë nuk e kam treguar as prindërve të mi dhe është më dhëm dy fish dhe ishte prekse në fakt. Ishte prekse, nëse e beson. Por nëse e beson, po Sara po shikoj që po kërkon aleancë me Silvin tani. Po është dhe Silvi në fakt po bëjnë ca negociata për çështjen e liderit të. Prandaj po them Bardhi të nxitoj se Silvi është aty. Dhe me sa duket Silvi e pasa me qef tjetë lider, se kanë qeftin qëtë no. lider a këta, se u dheheshin me sa duket, por dhe Sara bën ato negociatet e veta, që unë do t'jap 4 vota nëse bëhet kjo. Po edhe kjo negocimi i leadershipit të shpis me njëri tjetë që se si më duket. Po, pra. Sara pa edhe ato titujt e portaleve, që po flite i për Sarën dhe Silvin edhe si duket tani do të kryo një situat tjetër që të flasin edhe pak për mua. E ka këtë gjënë që i kasi nuk ha do të vijtë bëhet jashtë. Duket sigur flirton me të kështu? Me këto buzëqeshjet e futur si në brinj. Shikoj si flasin, domethënë ata vinë vërdan, qeshin, qeshin, e kupton shive. Shikoj Sara është aty 100% për lojë. Dhe kjo kuptohet shumë qartë, besoj nga të gjithë. Kështu që ajo mendoj nuk i ka fare ato komplekse, ato probleme, është e gatshme të bëjë çdo gjë vetëm që të kapi primin dhe pse jo fitore. Plus që Silvia ka mendjen e Riola. Se e ka shprehur pëlqimin për të. Edhe kemi parë Ronaldo në faneve që si tha Silvi, se Silvi se di, po Ronaldo tha Riolës nuk i pëlqen ti pasi Silvi. I do me tatuazhe, tha Ronaldo. Kështu thuhet, pastaj mund të ndodhi që rrëshqet edhe këmba, po patjetër. Rrëshqet këmba dhe bie në Silvin. Okej. Shumë mirë. Bërash në Silvin. Okej.